Presidenti e Komisionit Europian Ursula von der Leyen zhvilloi këtë të martë një vizit në Ukrajin, nga ku foli me presidentin e këti vendi Zelenski për të ardhmen e përbashkët europiane, si dhe për ndimin ushtarake ndaj Kievit. Ukraina po lufton për të krijuar bashkim dhe paqe të qëndrueshme, dhe nuk do të harrojmë kurrë se paqja në Europë duke e pamundur, dhe shumë e largët për pjesën më të madhe të shekullit të kaluar. Është mbreslën se të shohësh, pavarësisht një luftë të plot, Ukraina po lufton shumë pa u lodhur dhe intensivisht, është bërë shumë përparim, por duhet që puna të vazhdojë, tha ajo. Von der Leyen foli edhe për sanksionin ndaj Rusisë, duke thënë se Europa po bën çfarë ka në dorë për të penguar dhe shkatruar makinën e luftës së Putinit dhe të ardhurave të tij. Shefi i Komisionit Evropian ndër të tjerat theksoi edhe rëndësinë e eksporteve të dritit nga Ukraina, duke thënë se prioriteti mënyrëshëm është që tranziti i dritit të shkojë pa probleme, me kostën më të ulët të mundshme jashtë Ukrainës drejt BE-s. Ndërkohë presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelenski e falënderoi von der Leyen për gatishmërinë e Bashkimit Evropian për t'i siguruar Kievit municionet e nevojshme për 1 miliard predhash artillerie. Ata nuk mundën ta kapin Bahmutin. Ky ishte operacioni i fundit i rëndësishëm ushtarak që donin të përfundonin deri më 9 maj. Fatkeqësisht ky qytet nuk ekziston më. Gjithçka është shkatruar plotësisht. Ne presim që paketa 11 e sanksioneve të miratohet në një të ardhme të afërt, dhe pjesë e saj duhet të jenë edhe sanksionet kundër sektorit bërthamor të shtetit terrorist. Pastaj pikat më të forta të kësaj pakete do të jenë proporcionale me nivelin e kërcënimit, tha Zelenski.